Simi është hera e parë, sepse mbreti Charles shënon edhe historinë Britani, sepse është hera e parë që një monark betohet apo që lutet me zë të lartë duke dhënë bekimin për njerëzit. Kjo është hera e parë. Kjo është Bibla e shenjtë e cila është prodhuar posaçërisht për mbretin Charles, është e thurur edhe me fije ari dhe është e prodhuar nga Universiteti i Oxfordit. Është momenti i betimit mbretit Charles përpara popullit britanik. Mendimin e regjisë mund ta kemi pak audio, mund të lini edhe full sepse është momenti më rëndësishëm, kështu që ta kemi edhe të shërbej me devotshmëri dhe me përkushtim ndaj të gjithë popullit britanik. Siç e tha Ksova dhe më parë, është hera e parë që një monark britanik lexon me zë të lartë betimin apo dhe bekimin për popullin. Më pas mbreti Charles do të zhvendoset drejt karikës mbretërore, karika mbretërore e cila daton që nga vitin është prej 700 vitesh. 1500 diçka më zgjavoj. Edward 1308-ën, është 700 vjeçare, është dhe janë detaje, janë të cilat për herë të parë shihen pas 70 vitesh, gati 73 vitesh që janë parë në kurorëzimin e mbretëreshës Elizabeth. Është pikërisht edhe karike apo froni mbretëror që ne po shohim edhe në këto momente, aty mbreti Charles do të ulet, do t'i vendoset për pak minuta edhe kurora e shën Eduardit, është kurora që edhe ne kemi për herë të parë mundësinë ta shohim sepse ajo shumë rrallë shfaqet për publikun. Është një kuror e veçantë, e dizajnuar me diamant, me rubin, me safir, peshon shumë rreth 2.42 kg, 22 kg dhe do të mbahet shumë pak në kokën e mbretit. Më pas mbretit do të dorëzohet edhe spektri që përfaqëson pushtetin, do t'i dorëzohet edhe sfera e cila përfaqëson nga ana tjetër edhe bashkimin kishtar. Janë detaje të cilat kisha apo familja mbretërore, oborin mbretëror janë kujdesur që të jenë prezente në këto momente. Okay, duke firmosur, a besoj momenti është bekimin, janë luftjet, është një ceremoni, ato që farë mbreti e tha me fjalë, për kushtimin, edhe është firmose. Ndjesë në ndërpres, po shoh Kamila, do të bëjnë një, ka në një moment në këtë ceremoni apo fare? Kamila thjesht do të ulet bashkë me mbretin, pasi do të marrë. Nuk ka asnjë betim, asnjë lloj gjëje fare. Jo, do të marrë, do të ulet momentin pasi do të kurorizohet mbreti në fronin mbretëror, atë do të ulen të dy. Do të ketë dhe ajo një karrike më vete, do të jenë të dy. Mbas karrikës, nëse do të shohim në këto pamje, janë dhe dy karrike, do të ulet në njërin anë mbreti dhe në njërin anë tjetër mbretëresha bashkëshortja e mbretit.